përpafshim ose lam të mira me të, sipas meje. Pra, ju e shikoni si ekstradim për në SBA, si Shkonderisha këtë deklaratë. Ata këm bështet Amerika sot, ma, opozitën që mbështet ta Uland Balla. Bushat. Këm bështet Amerika sot për opozitën. Këtë quani e ka Zoni Lele, për... Zoni Lele, një informacion. Transhi i pagesës së SBA për mujahedinët në Manës është lëvruar. Pra, kanë ardhur parat dhe janë sistemuar gjërat nga pikpamet diplomatike. Çfarë ka ku? Ku janë pengesat? Ku janë pengesat? Ku ka problematika këtu? Ku ka problematika? Ajo është për te kësaj që ne po diskutojmë këtu. Futemi po deshë dhe në gjeopolitiko. Nuk ka komentuar asgjë sepse është në proces gjykimi dhe institucionet e SBA-s e kanë zbuluar vet atë konspiratorin e tyre të brendshëm, ka qenë vet FBI që e ka demantuar dhe e ka zbuluar dhe po e gjykojnë. Pra nuk ka lidhje. Ne po komentojmë, po hedhim fall pa filxhan, çfarë ka thënë ai për një gjë që nuk ka lidhje qeveria dhe Rama me çështjen McGonigal, askund. Ne këtë po thonim. Kundër të këtu, që ka lidhje që zyra e kryeministrisë ka furnizuar, ka furnizuar zyra e kryeministrisë. Sa po shfaqsua tani cili është në cilën fare, ne kemi thënë totalisht punën në këtë emision që zyra e kryeministrisë ka përkthyer në anglisht artikullin e birën dhe ja ka dërguar McGonigal. McGonigal në tre raste ka hapur proces kundër Lulzim Bashës në SBA. Shiko.